këngëtarja dhe moderatorja shumë e dashur për publikun shqiptar. E Neda Tarifa feston sot ditëlindjen. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet rehat e fundit nga showbizi vendor. E Neda Tarifa ka zgjedhur që në këtë ditë mjaft të veçantë t'u drejton djegzve të saj me një mesazh mjaft domethënës. Po, sot kam ditëlindjen. Nuk ka asgjë të veçantë nga ndonjë ditë tjetër. Ditëlindje e çdo kujt prej nesh. Por, ditëlindjet janë të bukura se mbartin një ndjesi shpresë. Celebrojnë jetën, sado e ndryshme është ajo për secilin prej nesh. Mendoj se jetët tona duhet të ndërtojmë vetë, të zbukurojmë vetë, pa u dërzuar asnjëherë. Për mua ky është suksesi i një jete kryesisht të lumtur. Dhe mos më thoni që është çështje fati. Fati është vetëm një kurthës i vogël për të ndëjtu rehat. Ajo që ndërton në jetë është vepra jote. Dhe këtë mundohem ti mësoj arijas për ditë. Faleminderit për të gjithë dashurinë që më jepni çdo ditë. Takni miqtë që kanë ditëlindjen sot. Ju dua. Ka shkruar Eneda Tarifa në Instagram. Për të gjithë ata që janë kurioz, Eneda Tarifa ka mbushur sot 39 vjeç.